Unë dua të besoj që do të vinë drejt një marrëveshje e cila minimalisht do t'i sjelli Kosovën dhe Serbinë në një situatë më të mirë se që janë aktualisht. Thash në analizën që bëj, të cilën mund të ndaj me ju, a procesi dialogut i lecuar nga Bashkimi Evropian nuk ka ecur për fat keq në raport të drejtë me numrin e njohjeve që Kosova ka garantuar si shtet i pavarur, ndërkohë që në një mënyrë e një tjetër duhet ta leconte edhe këtë proces. Së dyti, nuk ka arritur që të çaj bllokadën e procesit të integrimit evropian, qoftë për Serbinë, qoftë për Kosovën, sado që Serbia është ndryshe në negociatave, ka hapur shumë pak kapituj dhe pothuajse s'ka mbyllur asnjë kapitull të rëndësishëm. Kosova ka një interes jetik gjithashtu, sepse ka paraqitur aplikimin për antarësimin BE dhe që ky aplikim shqyrtohet minimumit edhe në që se s'ka konsensus do një loj mirë kuptimi për t'i kryuar mundësin BE-s për të qenë unitare, le të themi, në angazhimin europian për Kosovën, por endar për sa i përket statusit saj. E njëta gjë mund të thuhet edhe për pozicionin e Kosovës me Këshillin e Europës. Pra, në këtë këndvështrim duhet të them që 18 marsi mund të jetë gjithashtu një takim i mirë, ku mund të bëhet një lloj progresi milimetrik. Nuk mendoj që do të kemi një zgjidhje të rënë nga qielli dhe do të vazhdojmë të jemi në të tilla situata me shpresën, me dëshirën dhe shpresoj edhe me bindjen që Kosova do të nxjerr mësimet e saj nga e kaluara, sepse partneriteti me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe me Kancelerinë Kryesore Europiane është shumë i rëndësishëm, por nuk duhet harrojmë që Kosova është themeluar shtet për të marrë vetë qëndrimet dhe vendimet e saj. Dhe në këtë kontekst jam paksa i zhgënjur që në Kosovë politika e brendshme kthehet në politikë të jashtme dhe politika e jashtme kthehet në politikë të brendshme, duke imituar pjesën më të keqe të politikës shqiptare.